Të paktën 4 persona humbën jetën dhe 23 të tjerë u plagosën pasi një tren pasagjerësh u përplas me një tren mallrash në Republikën Çeke, njoftuar në autoritetet e njëjtën. Ministri i Brendshëm Vite Rakushan tha se përplasja ndodhi të mërkurën në mbrëmje vonë në qytetin Pardubice rreth 100 km në lindje të Pragës. Treni i udhëtarëve me shpejtësi të lartë i përkiste kompanisë private RegioJet. Ekipet e shpëtimit thanë se më shumë se 300 pasagjerë ishin në trenin me shpejtësi të lartë që po shkonte për në qytetin Koshice. Ministri Rakushan tha se asnjë nga të plagosurit nuk ishte në rrezik për jetën. Ministri i Transportit Martin Kupka deklaroi se rruga kryesore mes Pragës dhe pjesës lindore të vendit duhet të mbyllej, ndërsa autoritetet hetonin përplasjen. Ne nuk mund dhe nuk do të spekulojmë për shkakun e aksidentit, tha ministri i Transportit. Policia tha më vonë se po hetonte një neglizhencë të mundshme. Kompania shtetërore e trenave Hekurudha Çeke tha se binaret mund të qëndrojnë të mbyllur për gjithë ditën për shkak të shkallës së aksidentit. Kryeministri Çek Petr Fjala e quajti aksidentin një tragjedi të madhe dhe shprehu ngushëllimet e tij për familjet e të vdekurve. Ndërkaq pronari i RegioJet deklaroi se kompania e tij ishte gati të kompensonte pasagjerët.